بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala amma ba'd. Të gjitha falendrimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqiplot, ate e falendrojmë për këtë falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavate dhe selam e panda i dërgojmë më të dashurit ton, Zotëriut të njerëzimit, vullës se pejgamberis Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Të nderuar dhe shumë të respektuar meq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejnë Allahut dhe mirësit e ti, po takohëmi Në një emision të ri, në këtë emision të radhës do të vazhdojmë të flasim prapë për dashurinë të cilën e rrezatonte Muhamedi ibn sallallahu alaihi wasallam. Në të tikti ciklit e emisioneve ku ne po flasim për kalendarin profetik, për kalendarin dhe ngjarjet nga jeta dhe biografia e pasur e të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë njerëzit mund të dashurojnë, mirë po kjo nuk do të thotë se të gjithë njerëzit din të dashurojnë. Pegamberi unë, Muhammedi unë, sallallahu aleyhu wasallam, i dashuri unë, a jo vetëm që dashuron të gjithdo herë, mirë po aj edhe dinte të të mirë po jo vetëm edhe kash, mirë po aj gjithë andej rezaton të dhe përhap të dashurin po për jashtibe. Dashuria nuk mund tjetë e plot edhe nuk mund tjetë dashuri në të vërtet nëse asaj i mungon besnikria. Në momentin kur dashurisë, i shtohët besnikria, atëherë ajo është dashuri e plotë. Si kur thamë edhe më pa, më heret, ka shumë njerës që duan edhe dashurojnë, mirë po, jo të gjithë këta a, janë të kujdeshëm, që të kujdesen dhe ta ruajnë dashorinë, apo ta ushqenjë dhe ta kultivojnë dashorinë. Për ta ushqyër dhe ta kultivuar dashorinë, për të kujdesur për dashurin e vërtet, atëra gjithë sësi dashuria si proces duhet të ushqet me fisnikri, me respekt dhe me besnikri. Të gjitha, e, për të gjitha këto u përkujdes i dashur ju në Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj, ndaj, këto tipare dhe këtë kujdes i pejgamberit wasallam, e bën atët që dëshuria e ti tjetë edhe më e fort edhe se sa haresa që ndo një herë jetat e gjithë neve mund të na e, balhafaqoj me momente të ndryshme, ma gje edhe me momente, me momente të vështira, e që haresa e jetës dhe peripetit dhe njarjet e reja që ndodhin me dinamik të fuqishme, ndodhë që ne edhe ti harojmë edhe ata që ndonjëherë i kemi dashuru, Mirë po, pejgamberi alayhisalatu wassalam dashuronte me një mend dhe dashuria e tij ishte më e fortë edhe se sa harresa pejgamberi alayhisalam me dashurin e, sinqert me besnikrin që kishte në dashurin e ti ndaj atyre që i dashurante i rezistante edhe hareses se kohës si kur do të kuptojmë e, prej shembujve që do t'i shpalosim gjatë këti takimi gjatë kësaj ligjerate pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ishte një njeri që i donte të tjerët, por më të vërtet ai kur e donte dikënd ai nuk e haronte me lehtësi për dallim që ne shumë lehtë sot mund t'i themi ndokujt që e dojm, mirë po edhe shumë lehtë ne edhe i harojm ata të cilët ju thojm se ju dojm. ë tek pejgamberi alayhis salam nëse dashuria ka qenë ajo halka e parë e zinxhirit të ndjenjave, atëherë halka e fundit e, në këtë si zinxhir të ndjenjave ka qenë e, besnikria që i bie se kjo dashuri e pejgamberit alayhis salam është karakterizuar me një dashuri e, të përhershme. Do të thotë edhe një herë, nëse e, dashuria ka qenë ajo halka e parë e zinxhiri të ndjenjave, nga se dashuria përmban në vetë ndjenja. Dashuria është emocion. Atëherë, halka e fundit e këtij zinxhiri ka qenë besnikëria, që Qe i bie se kjo dashuri ë është një dashuri në përjetësi është dashuri e përhershme. Nuk është dashuri e momentit, nuk është dashuri e qastit, nuk është dashuri e cila motivohet prej ndë një interesi momental, mishmirë po është dashuri e sinqert dhe dashuri e përplot me besnikri. Më lejoni të pas kësaj hyrje të rëndësishme, të ndalem tek disa shembuj dhe ilustrime praktike që e tregojnë këtë dashuri të sinqert dhe këtë dashuri plot me besnikrit të Muhamedit ton sallallahu alaihi wasallam në raport me qofshin ata familjarët e tij apo në raport me shokët e tij e kështu me radhë. Më përmendi një rast i cili ka të bëjë me Ebu Bekrin radhiyallahu anhu, i cili pa dyshim se nga mesi i mashkujve ishte njeriu më i dashur tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sikur e kemi përmendur në emisionin e kaluar. Ebubekri dhe Omeri radi Allah an pa dyshim edhe Omeri, ishte një personalitet dhe ishte një emër dhe një shok prej të dashurve të pejgamberit tonë sëra Allah, al mirë po Ebubekri kështë një pozit dhe pejgamberi alisëram rezervante një dashuri dhe një respekt të veçantë për të siç do të kuptojmë nga nxarja në vijim. Ebubekri dhe Omeri radi Allah an kanë qenë mishë të ngoshtë, kanë qenë shok shumë të afërt dhe janë një prej dy emrave shumë të rëndësishëm gjatë përhapjes së fesë dhe ishin aktor gjithmonë të afërt pothuajse pranë të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur për 23 vite sa pejgamberi alayhisalatu vesselam ishte duke e kryer dhe duke e përhap misionin e tij islam. Uh, kanë ndodhë ndë një herë që mes e bubekrit dhe omerit të këtë edhe mos pajtime, të këtë edhe mos marveshje dhe sa herë që kanë ndodhë diçka e tilë, uh, omeri radialan hu vinte dhe ankohëj të këpëgamberi a.s. për e bubekrin. Dhe një ditë kur ndodhi një mos marveshje mes Ebu Bekrit dhe Omerit, e që mos marveshjet në projektet dhe ka uzat e tila edhe janë normale dhe janë të natyrshme, dhe pegambiri a.s. E, e kuptoj nga pamja e Ebu Bekrit se kishte pas një mos me Omerin radiallanhu. Dhe kërë kuptoj pejgamberi hidrimin nga ftyra e Ebu Bekrit, Ebu Bekrit i tha pegambiri a.s. A mos vall kishte ndonjë mosmarrveshje me Omerin? Ebu Bekri tha, po ja Rasulallah mirë, po unë isha në gabim dhe ajë kishtë të drejtë. Dhe kjo, një, kjo nuk ishte hera e parë që ata kishin mos marveshje në me zvete. Mirë po, shi që qëfar vendosi pejgambira e sratu selam të vepron në këtë rast, mirë po edhe për rastet e kaluara që pejgambira e sratu vendosi që të shpërfaq dhe të manifestoj një qendrim përfundimtar në raport me pozitën dhe autoritetin e Ebu Bekri të Radialanhu, në këtë rast në raport me Omerin, po në raport edhe me gjithë të tjeret. Dhe këtu tani e shohim se që ka dënëtët besnikria në dashuri. Pegamberi Alej Sram vendosi me e ba një deklerat publike. Pegamberi Sallallahu Alej Sëm vendosi që të flet publikisht, jo vetëm Omeri të dëgjon, mirë po të dëgjojnë të gjithë për autoritetin, për peshen, për pozitën që kishte Ebu Bekri radiallahu në zemrën e Muhamedit sallallahu aleyhi wa dhe në atë shoqri. Pegamberi sallallahu aleyhi wa sallam publikisht dhe duke ju drejtu Omerit radiallahu dhe gjithë të tjerve tha. Apo e braktisni shokin tim duke qenë unë në mesin të uaj, apo e braktisni, apo e shqetsoni, shokin tim e bubekrin duke qenë unë prezent në mesin të uaj, në të thotë, sikur pejga mirë i sallallahu në i sallem, i qërtoj të gjithë, pa për duke fillu nga omeri cili ka ndodhë kishtë e mësë me Ebu Bekrin, që nuk i takon as kujt tash që Ebu Bekrin radiallahu anhu, derisa un jam në mesin tuaj. Dhe në këtë rast, pegameri sallallahu a.s. filoj edhe tani mi të regu shumë arsy të cilat të regojnë pozitën dhe peshen e madhe të Ebu Bekrit radiallahu anhu në në zemrën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi alayhis salam tha: a nuk ishte ky njëri prej njerëzve më të afërt pranë zemrës time? Un deri sa sillesha i vetmuar, i pa përkrahje, i pa ndim rrugicave të Mekës, deri sa të tjerët mua më ofendonin, më linçonin, më kundërshtonin, ishte Ebubekri radiallahu anhu i cili të cilit nuk i trembej syri dhe me shoqëron të që nga ditet e para të shpaljes së Kur'anit. A nuk ishte e bubekri radiallahu anhu a i cili pa rezervë me afroj mbështetje dhe ndim edhe atëherë kur familjarët dhe të afërmi të mi me braktisen. A nuk ishte e bubekri radiallahu anhu i cili edhe në rëthana vdekje pruse, kur rrezik shmeria ishte shumë e lartë, ai çdo herë dhe gjithmonë qëndronte pranë meje. A nuk ishte Ebu Bekri radi Allah anhu, a i cili kur të gjithë mua më përgën një shtranin, Ebu Bekri radi Allah anhu e, të të këm ngulte se unë jam e vërteta dhe unë e them, e them vetëm të vërtetën. I mjafton të Ebu Bekrit vetëm të dëgjon se këtë dhe këtë e ka thonë Muhammedi Alesam edhe aj automatikisht thoshte nëse e ka thonë këtë Muhammedi Alesam unë i besoj dhe ajo është e vërteta, ashtu dhe sikur ka ndodhë në shumë raste, po edhe me ndodhin dhe njarin e cila ka të bëj me ullëthimin e pejga merit alësam prej mekes në kodës mesi do laksa, e me pas taj ullëthimi i ti drejtë qjejve ndodhia dhe ngjarja e miragjit, Israja dhe miragjit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kujtonte gjithmonë vit pas viti ngjarjen kur Ebu Bekri radiallahu anhu, deri sa ishte gjatë shpërnguljes prej mekes në Medin, pejgamberi yn sallallahu aleyhi sallam, dhe deri sa ata ishin të strehuar në një shpel prej atyre shpelave, Ebu Bekri radiallahu anhu vendosi që në vend se ta kafshoj uh, shkorpioni akrepi këmbën dhe trupin e bekuar e të ndërshëm të pejgamberit alayhisatu sallam ai u sakrifikua dhe vendosi që në vend të tij akrepi ta kafshon Ebu Bekrin radiallahu anhu. Dhe duke i numru dhe duke i radhit shumë njarje dhe ndodhi, e, uh, pegamberi sallallahu aleyhi o sellem, u a uh, bëri me dije, Omerit dhe të gjithë të tjerëve pozitën dhe vlerën dhe autoritetin e Ebu Bekrit radiallahu, mirë po neve këtu në këtë rast, në rastin ton, ne po e shpërfaqim dhe po e nënvizojmë këtë shembul e, për faktin se shiqani besnikria e, në dashurin e sinqert të pejgamberit ton sallallahu aleyhi wasallam, në raport me mikun dhe të dashurin e tij Ebu Bekrin radiallahu anhu. Sikur pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha të gjithve dhe Omerit radiallahu anhu të gjitha mos pajtimet që mund të ndodhin mes juve dhe Ebu Bekrit duhet të shuhën, duhet të marin fund nga se Ebu Bekri mbetet Ebu Bekr, Ebu Bekri mbetet gjdoher i cili ajë ka të drejten dhe e ka autoritetin pamvarsisht rëthanave dhe nëgjarjeve që mund të ndodhin qoftë mes e bubekrit dhe omerit apo edhe të tjerve, kush do të qoftështë në ata. Peygamberi s.a.v. vendosi me e bo një deklarat publike të këtil për me i tregu edhe omerit po edhe gjithë të tjerve. Kjo nënkupton se, kur omerit, radi pejgamberi në hu, Peygamberi s.a.v. jamori këtë të drejtë dhe i tha se as ti nuk duhesh me pas guximin me hap mos marrveshje me Ebu Bekrin, të gjithë të tjerët pas Omerit ishin pothuajse shumë më pak të guximshëm dhe do të japshin shumë më pak drejt vetes së tyre që të hapin ndonjë mos marrveshje të mundshme me Ebu Bekrin radhiyallahu i till ishte pejgamberi sa dhe ishte besnik gjerë në fund në dashurin e ti ndaj e bubekrit radiallahu anhu. Të ndurur, alëzë dhe motra, me leoni të përmendi një shembul tjetër i cili po ashtu ka të bëj me dashurin e sinqert dhe besnikrin në dashurin e pejgamberit salallahu a.s. për bal uh, shokve të ti, për bal sahabëve të ti. Uh, në fakt, dashuria uh, edhe manifestohet dhe njeriu kur dikënd e don kujdeset sa ai është gjallë. Mirë po ndoshta dashuria vije në sfid në momente kur kemi të bëjmë me momente kur ti një miku të cilin e ke dasht detyrosh ti thuash lam të mirë kur vjen momente që të gjithë të dalim nga jeta e kësaj bote dhe të ndahemi nga njëri tjetri edhe në këto momente pejgamberi ynsallallahu alejhi wasallam është për kujdesur që E besnikrin e ti në dashuri dhe dashurin e ti të sinqert e besnike të shpërfaqë dhe të të regon gjdo herë edhe në rëthana dhe momente të tila. E kemi rastin kur pejgamberi sallallahu alaihi sallam në momentin kur ndroj jet djali i ajës e ti gjaferi radiala anhu i biri aliut, pejgamberi sallallahu alaihi sallam aq rënd e përjetoi këtë ndarje nga se e dashuronte me plot fjalë e dashuronte me besnikrin më të madhe Xhaferin sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam momentin kur ë uh, ndroi jetë sikur edhe ati një cop e zemrës së ti e, ju shkul nga shpirti i tij Kështu do të thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e kuptoi vdekjen e Xhaferit. Më lejoni ta përmendi hadithin e vërtetë të cilën transmeton Aisha radhiyallahu anha e, e cila tregon për këtë ngjarje. Thot Aisha radhiyallahu anha, pasi erdhi lajmi për vdekjen e Xhaferit, ne pikëllimin dhe dhimbjen e madhe të cilën e përjetoi pejgamberi alayhisallatu wasallam, e e kuptuam dhe e lexuam në fytyrën e pejgamberit alayhisratu sallam. Pejgamberi Jaferi ishte, sikur tham, djali i Axhes pejgamberit sallallahu alaihi wasalam, mirëpo ishte edhe ishte edhe një mik dhe një shok shumë i afërt i pejgamberit alayhisalam, ishte edhe një prej mbështetësve edhe një prej përkrasve shumë të fuqishëm të pejgamberit dhe të islamit. Ishte Jaferi ai i cili kishte shkuar me atë grupin e muslimanve në rrugën e migrimit drejt Abisinis dhe e kemi përmendë në emisionet e kaluara kur pejgamberi alayhis salam e çliroi Khayberin pas 10 viteve e, ishte caktimi i Allahut që në ato momente të tkthehet pas 10 viteve edhe Xhaferi pejgamberi alayhis salam a atë ditë tha nuk po e di a është gzim më i madh për mua çlirimi i Khayberit apo ardhja pas 10 viteve e e Jaferit radiallahu anhu. Do të thotë pejgamberi sa gëzimin të cilin e përjetoi e krahasoi me gëzimin për çlirimin e, e Khayberit, e cila e cila ditë ishte një dit shumë e madhe në historinë e pejgamberit e sa dhe në historin e Islamit. Do thonë, shiqoni pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, shiqoni besnikrinë e tij në dashurin e tij për Shokët e ti besoj që ky shembull që e qe qe përmenda mjafton t'tregon mjaftueshëm për bestikrin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. E, dua tani të përmendi e, një shembull të tret, i cili ka të bëjë me dëshmorët dhe trënet e Uhudit. Ëh dhe në veçantë me hamzen radiallahu anha anhu i cili ishte agja i pejgamberit e sam dhe dëshmorët e tjerë. Diku ishte 70 numri i dëshmorëve nga shokët e pejgamberit që ranë dhe mbetën në betejen e Uhudit. Radi Allah anhum. Hamza ishte e, një luan i patrembur. E, në momentin kur Hamza, agja i pejgamerit, e pranoj islamin, a nuk ishte vetëm mbështetje dhe forcë për pejgamberin e Isam, mirë po ishte edhe një mbështetje dhe një fuqi jashtë zakonisht e madhe për muslimanët të cilët ishin të dobet në atë botë dhe ato ditë kur e pranoj islamin Hamza radiallahu anhum. Pejgamberi sallallahu ane o kur përfundoj beteja e uhudit dhe duke ecë në për kodrën e Uhudit dhe duke i shënu, duke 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 i shiqur dhe duke i identifiku gjenazet dhe të rënët në ditën e Uhudit shahidat nga mesi i muslimanëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pikonte plot pikllim zemra e tij kur i shihte shokët e tij gjenaze shahida në në atë ditë, në atë gjendje kaq të dhe në mesin e dëshmorëve pejgamberi alayhis e sheh edhe të dashurin e tij Hamzën radhiyallahu anhu ku pejgamberi alayhis nuk mund të, të, të ti ndalte lotët e tij kur e pa trupin se si e kishin masakru trupin e Hamzës radhiyallahu anhu çfarë i kishin bë ku fomës pejgamberi alayhis salam ja plasi vajt. ne e nga historia islame se në emër të hakmarjes hindi kishte porosit, kishte marrë një shigjetar shumë profesional, cili kishte për detyrë ta atakoj dhe të bën atentat mbi Hamzën e më pas ajo shkoi dhe ja çeli gjoksin dhe e masakroi dhe e mori dhe abuzoi me zemrën e tij nga urrëtia që kishte për hakmarrjen për babain dhe vllahun e saj. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe për balë këti krimi monstruaz, u mundu të arruaj qëtësin e ti si qdo herë, dhe tani pegamberi a.s. kur i numrun dhe i të buan dëshmorët rën në kodrën e uhudit, pegamberi a.s. balafacot edhe me një moment piklimi edhe me një moment të vështirë në hyrjet e Medines, pejgamberi alayhis salam fillon duke i dëgju të qarat e grave të ansarve. Ato gra për grave të ansarve që e kishin pas fatin ti humbin familjar të tyre, të të ja plasen vajit, nga se çanin për të vdekurit e tyre. Në këto momente pra pejgamberit alayhis salam ju kujtu e, gjaku i Hamzës dhe i shahidave të, të tjerë, mirëpo dalimi mes Hamzës dhe shahidave të tjerë ishte se për Hamzën radiallahu anhu nuk kishte kush të qante. Dhe pejgamberi alayhis salam nga dashuria e madhe, nga dashuria e sinqert, nga dashuria plot besnikri ndaj agjës së tij, ndaj Hamzës së madh radiallahu anhu tha po për Hamzën kush do të qan? Po për Hamzën kush do të çonë në thot pejgamberi alayhisam edhe një herë u godit nga e, ky realitet i hidhur pastaj pejgamberit alayhisam i kanë kalu dhe shumë ditë edhe shumë net dhe nuk ju ka largu nga kujtesa pejgamberit alayhisalatu wassalam ftyra ftyrat e ndritura të të gjithë atyre dëshmorëve dhe shahidëve në ditën e Uhudit e në veçanti i kujtohet ftyra e Hamzes ku pejgamberi alayhisem e kujtonte mbështetjen e tij dhe nga dhimbja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pse kalonin ditet pejgamberi thoshte vallahi ju betuojm në Allahun sa do të doja të isha bashk me shokët me shokët e mi të rën me ata shahida me ata dëshmorë në ditën e hudit te kodra e hudit. Do të thotë edhe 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 ky shembull na tregon dashurinë e sinqert dhe dashurinë e madhe te pejgamberit ton sallallahu alejhi wasallam edhe pas shumë ditëve edhe pas shumë kohë kur kaloi pejgamberi alsam nuk mund të me i haru shokët e ti dhe hamzen e, gjajajin e ti do të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe më njëherë do të kthehemi me pjesën tjetër të mbetur inshallah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mishtë ndëruar, po vazhdojmë me pjesën e mbetur të emisionit tonë, por gjithë ata të cilët eventualisht janë uh, kyqur me vones dhe këtë emision, po flasim për uh, dashurin e pejgamberit tonë sallallahu alai sallem, se si aj herë dhe gjithmonë rezaton të gjithë andej dashuri, se si dashuria e ti ka qenë e sinqert dhe përplot besnikri, se si pejgamberi alai sallatë e ushqente dhe kultivante dashurin e ti me fisnikri, me sinceritet dhe besnikri, e që kur këto tri komponente e, i bashkan gjitën dashuris, atëherë ajo është dashuria e vërtetë. Më lejoni tani të përmendi një shembull tjetër jashtë zakonisht të bukur dhe shumë emocional që të regon për dashurin e pejgamberit a.s. të vërtet e që dashuria e sinqertë dhe dashuria e vërtet, është edhe më e fuqishme se haresa. Të ndruar lëzër dhe motra, e thamë edhe në fillim të emisionit, duha edhe njëre ta potencoj një qashtje. Obligimet dhe detyrimet e jetës, balafacimet me cilat njeriu njëriu sfidot gjatë jetës e ti, ndodhë që shumë herë atë të bëjnë edhe që ti haroj të sa gjera. Ti haroj të sa gjera. Madje, ti haron edhe ata që dikur i ka pas të dashur e miq e dashamir. Mir po pejgamberi alayhi salatu wasalam, as të fort e kishte e kishte dashurinë e ti të vërtet, dashurinë e tij besnike, saqë ajo i rezistonte edhe harresës së kohës. Duhet të përmendit tani një ngjarje shumë interesante që të regon dashurin e madhe të pejgamberit Alisam dhe dashurin e ti të sinqert e besnike. Ndaj grua se ti të par Khatijës radiallahu anha. Kishin kalu vite, kishte kalu bëja gikuh e gjatë, prej kur kishte ndru jetë Khatijëja radiallahu anha. Prej kur pejgamberi Alisam ishte nda nga Khatijëja. Pejgamberit Alisam, i ka vdekë khatijëja deri sa i ishte në mekë. Gjatë kohë sa që ndronë të pejgambera e samë në mekë, i kishte ndru jetë, gruaja e ti, ashtu edhe sikur në uh, një kohë të afert, i ndru jetë edhe aja e ti, dhe aji vitë është i njërë në historinë islame, sikur viti i piklimit, përshka se dy njërës shumë të rëndësishëm i humbi pejgamberi a.s. U shpërngull prej nga Alisam prej mekes në Medin, kishin kalu vite të tana, dhe një ditë pe nga Alisam i vije një befasi shumë e këndshme, pas këtë të reviteve, dikush një dit, të roket në derën e pejgamberit a.S. dhe kërkon leje që të hy dhe të vizitoj atër. Keni parasysh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte shumë obligime në Medinë. Sa dinamike ishte jeta e Medinës në misionin e tij. Qofshin ato ballafaqimet e tij të brendshme me shoqrin islame, me muslimanët, qofshin ato ballafaqimet e tij me kundërshtarët në Medinë, po qofshin edhe ballafaqimet e tij të jashtme edhe me kundërshtarët e tij përtej kufive të Medinës sa obligime, sa detyrime kishte pejgamberi alayhis salam dhe në një moment troket derën dhe pejgamberi alayhis salam e dëgjon një z i cili ishte një z shumë i afërt për zemrën dhe ndjenjat pejgamberi e pejgamberit alayhis salam dhe ai z ja ngjalli dashurinë e madhe të pejgamberit alayhis salam për gruan e tij për Hatixhen Ky person i cili trokiti dhe kërkoi leje ta vizitoj pejgamberin e sam, në fakt ishte motra e grus pejgamberit, ishte motra e Hatijes Hajla apo Hale. Dhe kur e dëgjoi pejgamberi alayhis zërin e saj, pejgamberi alayhis salam tha Allahumma Hale. Tha o oh, zotim, a ka mundsi që të jetë kjo Hajla? Do thot për një moment. Ne e dim vëllazrit biologjik apo edhe motrat biologjike ndodh shumë herë e, e kanë tonin dhe ngjyrën e zërit të njëjtë. Dy vëllazër e kanë zërin e njëjtë, sikur dy motra që e kanë zërin e njëjtë. Mja shtu e kishtë zërin e njët, hajla, motra e khatijgjës, me khatijgjën, me të dashurën dhe gruan e pejgamberit, a.s. Kur të roketi deren, kjo grua fisnike, dhe i kërkoj leje pejgamberit Alisam, ta vizitoj, po sa e dhe gjoj atë zë pejgamberi Alisam, me njerë sikur të gjithë receptorët, sikur kur gjithë në gjenjat, emocionet, ajo dashurije madhe që pejgamberi Alisam e kishte për grua në ti, ani pse kishe pse kishte kalu ko. Dhe gjani, obligimet e shumëta që pejgamberi Alisam i kishte mbisupet e ti të bekuara, mund të ndodhin që atët të bëjnë edhe të haron gruan e ti, dhe tyra të më mirë po, pe i gambera kishte një dashurit të madhe, kishte një dashurit të sinqert, për gruan e ti, edhe pësikaloj në amshim, edhe në për një, për një moment, ragoj fuqishëm, me plët dashuri, me plët emocion, dhe mezi e priti këtë moment, që të ullet, edhe të bisedon, me motrën e gruas e ti, që edhe një moment e, të këthen atë nostalgjin dhe ato momentet e bukura të dashurisë se ti të sinqert për gruan e ti dhe me të vërtet e, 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 e dashuraj jash zakonisht këtë moment pejgamberi sallallahu alai sallam nga se e, zëri isaj e, ja dridhi zemrën pejgamberit alai sallatu dhe ja kujtoj e, momentet shumë të bukura të jetës që pejgamberi alayhi salatu wasalam i kishte kalu me motrën e saj, respektivisht me gruan e tij Hatijen radhiyallahu uh, anha. Andaj e, kjo është një cop e, e kësaj besnikërie trall, kësaj dashurie jashtëzakonisht trall që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam uh, kësaj gruaje të madhe e kishte ruajtur deri në amshim edhe deri sa pejgamberi alayhis salam u nda nga jeta e kësaj bote, por as moment nuk lejoj që të dhënite dashuria e ti për Hatijën apo nuk lejoj edhe që të cënohet në një formë apo formë tjetër prej grave e ti dashuria dhe respekti që kishte për Hatijën radiallahu anha, a që shumë kishte respekt edhe pas vdekes e saj, sa që një pjesë të mishit të kurbanit e ti, u aqon të dhurat shoqeve të Khatijës pasi kishte ndruj jetë Khatijja radi Allah anha. Në thot, në shaj respekti, në shaj respekti për Khatijën, pejgamberi nuk i kishte haru edhe mikeshat dhe shoqet e Khatijës radi Allahu anha. Kështu janë burat e vërtet. Këta janë burat e vërtet. Kjo është dashuria e vërtet. Dhe me të vërtet në kohën tonë, kemi nevoj për këtë dashurit të vërtet e të sinqert në mes të bashkëshortve e, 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 jo dashuri të cilat janë të kamufluara dhe të mbështilura me interesa materialet të jetës se kësa i bote apo dashuri hipokrite që, ju, që atyre dashurive ju mungon besnikria, sinqeriteti, dhe fisnikria. E kemi yrnek dhe shembull të jashtëzakonshëm të dashurin ton Ali Satoullah, çoft në kët aspekt, dashurinë e tij të sinqert mes bashkëshortëve, po pse jo edhe dashurinë e tij besnike edhe ndaj shokëve dhe miqve të tij. Dua të përmendi edhe një shembull tjetër që tregon besnikrinë dhe dashurinë e madhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj shokëve të tij, pejgamberi alayhisatu sallam gjatë jetës së tij sa ishte gjallë, disa herë ka ngritur zërin dhe ka kërkuar që askush të mos guxon të cenon dhe të prek nderin dhe dinjitetin e shokëve të tij. Sikur Allahu ta lemrante pejgamberin alayhis salam për të ardhmen pas vdekjes së tij se çfarë do të ndodhë më pas me umetin e tij kur ë do të vinë kohra dhe do të vjen do të vinë zemane kur fundrina e gënjeshtar e zgjë, i, i zgjatin gjuhat e tyre dhe ofendojnë shokët e tij dikush merr guximin dhe ofendon dhe mallkon Muaviun radiallahu anhu një tjetër bën përpjekje t'ja ul vlerën Khalidit, ai i treti guxon me akuzu Aishën radiallahu anha në nderin e saj nanën ton, a i katërti provon me kontestu drejtsin e madhe të omerit të madhë radiallahu anhu, a i pesti filon të e konteston fetarin dhe besushmerin e, e buhurejres, a i i gjashti filon të ngrit dilema për balë kësaj gjenerate të artë, se, këta, se ata ishin njerëz e kështu më radhë, pra ndaj, si kur Allahu e lajmëraj të dashurin ton, Muhammedin a.s. se do të vinë kohra të tila të vështira, do të vinë kohra të tila me përplot mjegullira e trazira, andaj pejgamberi a.s. me zëtë fuqishëm, tha, mos i ofendoni shokët e mi, mos i ofendoni sahabet, si kur të imam muslimi, në një ras tjetër, që transmeton imam bezari, pejgamberi a.s. tha, leni të qetë shokët e mi sahabet, leni të qetë shokët e mi sahabet, dëmë thonë edhe këtu, e kuptojmë dashurin e madhët pejgamberit a.s. dhe për fund, dua të ndalem spaku kalimthi, që t'jem korekt për balë, dashurisë së madhe të pejgamberit alayhi salatu kjo dashuri e madhe e besnike e sinqert nuk ishte vetëm për shokët e tij dhe për besimtarët dhe muslimanët, mirë po pejgamberi alayhi salatu wasalam e tij të sinqert e shprehte edhe për ballë atyre njerëzve të cilët ishin të dinjitetshëm edhe nëse ata nuk ishin nga mesi i muslimanve e kemi një shembull të jashtëzakonshëm, ë kur i referohemi në gjarës dhe ndodhis në historinë islame, kur ndodh beteja e bedrit dhe në përfundim të kësaj beteje, një numër i të, një numër i të pa një numër nga mesi i dhujtarve, zihen rob, jesir nga anë e muslimanve, dhe pejgamberi a.s. në mesin e atyre ishte edhe i biri i i Mut'im ibn Jubairit i cili ishte ë një burr, një burr i respektueshëm, një burr plot dinjitet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam th i thot uh, këtij djaloshit i cili ishte gjallë dhe ishte rob, thot sikur babai yt të ishte gjallë dhe ai të më kërkonte mua ti liroj robrit e luftës, për hatër ti kisha me i nga se kënjeri i kishte dal në ndim pejgamberit alesam, Mut'im Ibn adi, i kishte ndal në ndim pejgamberit alesam, kur pejgamberi shkoj në taif dhe provoj tja ofroj islamin banorve të taifit, dhe ata jo që nuk e mirë pritën mirë, po në mënyrë shumë brutale e kundërshtun dhe e madje edhe e sulmun fizikisht pejgamberin alesam, ishte Mut'im Ibn adi, i cili e pejgamberit alayhis pasi që u kthy nga Taifi ë e mbështeti dhe i dha një ndihmë pejgamberit alayhis dhe pejgamberi alayhis ani pse kishin kalu shumë vite nga kjo ngjarje afërsisht 10 vite nuk ja kishte haru këtë nder këti burit të dinitetëshëm dhe pejgamber e për respektin dhe dashnin që kishte për bur në një njarje shumë të madhe e, e të regoj lojalitetin besnikrin dhe sinceritetin e ti edhe për balë këti njëriu i cilën në fakt nuk ishte prej mesit të muslimanve, mirë po ishte njëri i dinjitetëshën dhe i dinjitetëshmi si kur Muhammed Alisam dhe besniku nuk i haron njerëzit e dinjitetëshëm dhe të tilet i trajton me kujdes dhe me plot dinjitetë. Kjo është ajo qëfar në pikat të shkurta, Unë mendova që duhet të themi në lidhje me dashurin e madhe të pegamberit e resam, dashurin e sinqert, dashurin përplët besnikri që ajë e rezatante gjithandej, qoftë me familjarët dhe të afërmit e ti, qoftë me shokët dhe besimtarët e ti, mirë po edhe me ata njerëzit e dignitetëshëm që nuk ishin prej radhëve të ti e lusim Allahun te baraka ve taala qe ti mbush zemrat tona plot dashurin ndaj krijuesit pastaj ndaj te dashurit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam se ne ne permet dashuris ton qe e ushqejm dhe e shprehim ndaj te dërguarit ton sallallahu alaihi wasalam ne ne permet ksa dashurin ndaj pejgamberit asam i në dhe i afrohemi kryusit ton, Allahu të barëku atala, Allahu në mëndsov që të bashkohemi në gjennetet më të larta, me të gjithë pejgamberet, me të dëvotshmit, me të sinqertit, me dëshmorët dhe me të dashërin ton, Muhammedin sallallahu alaihi sallam, derin takim në radhës, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.